Sa do si të kemë vajtë punët, të dy jeni, ty të qenë zëmra për ata, si që mund të qajtë atyre, si që qenë zëmra dhe atyre për ty, e u tonë. Për mendimin tim. Qartë. Se nuk jam prindit asaj dhe prindit e tu, jam prindit tuaj, e dhe të vatën. Dhe u me ndoj që do kënaj që ishin shumë. Plagu, nuk shkojnë fund botë për ejtën, si të që kanë shku botë. Asë e vënd diskutim, asë e vënd diskutim. Dhe pra ne nuk duhet që të vinë njëzit të bëjnë, gjëpë gjëpë. Hajde që kështë fitin. Ja, që e plasë të qikë me të. Hejte do. Hajde që. Ikë shkoni të toalet janë dhe mos këtë njërës. Dhe vishë rrasën pa. Hajde. Si ma përnë? Ma ke nëzirë. Ma ke nëzirë. Ma ke nëzirë. O, plashtë amë ke fut me gjithë. Po jore? Mërëmën me gjithë me në ti. Me ke lënë gjithë mu më plashtë. Do po fut lojtë, pak të një... Po, jo, jo, qarë, qarë, po. Pak të një fut në lojtë. Jo, sinqerisht se... Po, për zotin, po jo, e, shiko, po me qenë shumë. Shiko, se imagino me u fut. Shiko, vetëm du të amërës në shiro me jo. I themë, unë kam troj që themë me o njëri. Të kuptimi, kësa, unë po e themë, rrëllë. Êshtë mërzit atë e është emocionat. Po, të pasën të kjo pjesë, ja nuk du të ndikohet fare. Atër, du i themë që jemi pajtu. Unë du të thuj, por nuk du me buthit madhe me pjesën tjetër të familjes, që mëson qeni ju këshu. Kena rrët akush do mërë në veshtu, jo i në pajdu. Po, në akush do mërë në veshtu, po. Dhe shikoj, redjesht dhe shikoj me zemër të hapër. Po, po tjerë, që të përnë, a, manë si ashtë. Si të që ka ndodhë, po pëse hiri, të shamë kush, kush. Në zi hiri, të shamë, për në cisha babi për hiri. Se në fike, a, qa qa të kam zi hiri, që qa që të përnë. Qa që më pysin më në qirë? Qa qa të përnë. Po e të shumë, po më kanë lanë, e thuj shumë, e thuj, e të shumë kanë lanë shpis në dorës, për asyje se nuk do për të nashit të dy. E dhe kësë do mashin mu. Pa. Pasar në mërzita se hedhin e majtën, mësë më bajtën. Pa. E di. Të shikon dhe dy asë një anë, pasar në nika dhe u zhyta në të gabimit e mje, nuk e afsha telefonin nga një vetë. E këtu është nda. Pa, pa, pa. E këtan, në okay. Radirë që hedhin të ashtë qëtojnë me familjarët e ndikohet. Pa. E që jam mërzit mami i babi për shkakun tim edhe jam fajson mu. Pa. Se mi ki mërzit mami në babi. Pa. Kjo është paka shumë. Okay. Seriozisht e ke? Me vajzën ti. Ah, po. 19, 19. Ja, dhe për dhe një kërë. Jo, po. Do... Yes! Jo, priti me notë, si mos na i me në bonë su. Me, me, me. Ti shtë që nërmet mojë, ta thash më në disa herë. 17 mojë. Ah, 17 mojë, po. Po, po, shiko. Edhe që të thamë, më të që të thamë. A, më të dhe të thamë. Duhi. Po, edhe i juli, në edhe. Një tërku pak egoist edhe ti, se edhe më kam pas një dhe një histori dhe këshu. Ja kuptojnë edhe Gracianë, se edhe Gracianë është pak... Të shë Gracianë së më preka t'ju kësë duhet, dhe është kur t'a gjësh histori në të më një kuptojsh. Gracianë është që këshu fut kuja, po. Po pra, e pse e sa dhe i, po, dhe është është familje. Po, po, Gracianë fut super kuja, është këshu aj. Po, po, Rikja, Rikja, je eftofë, ti. Po, mërë jullë nënë, që të dy? Hejdi është të dy bashkë, eftofë. Eftofë. Po. Nuk du, nuk du... Unë bëllë kam dushimi të dhe Romeo. Vedëm Romeo në kam problem, se i është ndjeshëm, a i është vunë, kupton. Unë du të kuptoj herë për jo dy shumë, dhe një pak të tjo nga të rojë, e vunë a e. Për zotin, po. Se e kam besu 100%, e kam besu gjithë. Sa të zotin, se si, mos po më leta që të dalë edhe në lojën tine, o blak. Se jo, më ka bo emocional, më ka bo, se të shëtë zupojdo si kërëgjëz. Po, po, no. Se jam i thym, jam e kuptën. Jo, jo, bo, sepse nësë kemi raport, bo, po, po, do bo lojën patë. Po, se në qëtë gjohë po ma përmendin. E kuptën? Po. Në qëtë gjohë po ma përmendin. Për shumë, si rellova, i e mirë, po. Për vërtë... Djerë të aty më kohën pasaj, po. Po si kje jetu atje? Po, me familje, me hejdet.
Shiko. Jo. Lotë, lotë. Qa motër e kam? Tani, do ashtë do themi... Në s'ka motër farë, një imi 4 vlezë. Imagina. Si e me të shpijë, so kështë do gjo, okej? Bëqë. Komplet e po, të të regujtë. Shikyr, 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 zotit. Zot s'ka një lirë, jo më s'ka lirë, fa. Shikyr, zotit, shikyr, bëqë. Jo, jo, shumë. Për jatë të tam, nuk e di, se si dojtë, dojtë. Duhet ta menojmë, tash do rrimim çik kështu që kemi fol që do të sqarojmë. Kështu që trishë çik për shefin tat, vazhdojmë të ndat bësh gjëra të tjera. Çfarë vini keni? 97. 97. Ta ta ta, kur ajë ku ajë. Po, ka ajë ku ajë. A kam lindë në Itali un? Po. Me gjëra më apo. Po tash na sot kanë ne të gjyshja në dorës, më kanë lënë të gjyshja. Po. Bravo. Edhe më ta thosh në një moment, realisht ja, do nuk e kuptoj pse prindë kanë lidhen shumë të gjyshja. Po. Të janë të reja? Të reja, këto janë vjetra. Farim dirit. Farim dirit shumë, Francesca. Të lutem. Edhe kjo e kanë dje pak. Që së është vërtet? Unë... Duhet me majë dherë që të menën. E më bëjmë tëtë? Pa. Unë... Tomë se... Të bëjmë shumë. Të më mërë lija, me. Të marë lija? Po. Pse? Më mërë lija, me. Jo, më majë dhe bati mërë lija, me që me tjerë të tjerë t'i heqë, po një. Dëshë, më majë lija, me. Si të... Ti thëmë shiko, mos bëmë kështu se i kam pëzdi. Po, jo, sepse njëmi e pojnë vetë në gjithë që kanë kontekst në lojës. Dhe mu faktorizu ku kërë emë, kështë dhe mu njështë të një për njështë me pirujt. E ku pëtanë? Po. Se atë ditë linë në të kështë. I ke marrë të pirujt? Po, jo, po. A, oke, po, të pësë për këtë kërë po. Po, e njështë. E ku se të pjesa e tjetër, po janë më shumë të ndjeshë. Po. E dhe pas në qëtitë në qajtë një nga gosa. Po, jo, më mas u bëkë shumë. Po, thellu? Po, jo, bra. Mas e qoha në atë pikë. Ase më vonë. Mas e qoha në atë pikë, se. Se është temë shumë e thellë, pra e kuptën, ure këmë nga hirë vinë rëllë, fillet të më bo mishë i kësho. Po jo, pra jo. Se më bëshin pyti këtu, ta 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 ta, mami, babi, mami, babi, mami. Pra më nëse më t'i qesh familja jodë. Shiko, okej, ti thajmë unë Liamit, kurse edhe Romeos, mos jep informacion se aji, e disi hynë, disi ndjetë. Pra jo. A i ndihet super keq. Më prandaj për i shmangëm Romeos pak. E shmangjo, po. Edhe për i shmangëm, për i shmangëm pak, po... Se di... Êshtë si kletëshme. Duhet menojmë do një gjë. Unë them vazhdojmë me këtë linjën për momentin, sot. Okej. Pas të shojmë. Po, përsa i vim gjua flasim. Okej. Se të linjame më shumë, po kërkoj, po kuptoj që ti është do të faktorizohet të flitit, se sa do të kuptoj historinë. E kuptoj, se ka problem të i shojë fjallet të këshumë. Po, me ndoj që me linjame një ke problemet me vërteti. Ske pas të energji pozitive direkt, që i djenë darë. Po, pësë është. Së është. Edhe të fitan afrë kërvatit, edhe të kujnë, të shi, ose më fitan. Jo, në fakt, në i kujnë të futaj. Po, ku... Se dhe mu nuk është se kujnë për qërë me asë. Të dhash gotuj, të dhashuin. Të dhashuin? A të dhashuin? Po, fix, po. Të dhashuin, të dhashuin. Të shi, ma një pra mu, të dhashikoj, të reflektoj, të dhe mo, i di ma dhe uj. Të shi, ti ta jeve dhe do me nëzirë sytë tëra. Në mu habet me ju. Po, pra, e rëzit. Sot 3 orë, ku t'jënë sa mund t'jëtë kaluar koha. Të shi kjo t'jëre... E gupten. Ishin ato flamujt... si gjurë bravosur atë. Po. E thjesht i mori vendovat e jastegri, si dhe mova. Po. Kosovë, Shqipëri. Ma shumë... pri djallit atje. Po. Mos me prejkë më gjurët i mija. O, do kam e më kapë si zbonë. Së kuj prejka bregat. Po, bra, do më kapë si zbonë. Mos me prejkë më, okej? Merë leje për gjurët i mija.
Unë tani vetëm, e kuptoj, unë shkoja marr prapë leje aty, po thash leje mos ta leje herë kështu. Donaj me do ka u kap direkt ai. Po. Ishin te kuzhina, po kush i ka marrë më plak pyrojt, ku janë, bo, qa kanë bo, ishin bashkët, sa dole jashtë, si dhe pyrojt. Si ndërshë për tre hapa më bërë. Në kuzhinë, në shu atje. Pa e ka kuptu që po vejës kjo historia. E të tonë, kam tre javë këtu. Pa... Se kam thoni lafë. Doli kjo, thotë. Ai, jupi që... E di që më bëhet tjetër për shtypje. A më bësh diqka? Si më bësh diqka? A më bësh diqka? Ik me rejt i flamoj, do ka dhe me mu. Jo... Ti jam qef? A më më qef, ja. Okej. A di do me rejt me mu? Vendoj që po. Po. Unë do i njërë. A e bëllë. Mirë me vonë, për jo sonte. Po, po, sonte. E dy ti momente. Po, shiko, e ku i ka? I ka leon të një, i ka së të mund të kërëvat. Ure, parë me ndohë, ku i kishtë e leon kësho. I kishtë e leon, ku di unë një mërë sistem mollë. Ku i ka pa sistem mollë, ka thënë, o, pla. Do ja për shkak me falë, po e bonë. Mos, se një gjithë e si dhe ty në merët. Ta shi, o donë të ta heqë, ose jo. Po, pak të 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 Kurse këshu jep shkak. Unë njërë e zëma ndje farë, nukërë se po thot në gjotë zhjo që bëmë kompleksin. Po shiko, qa tjetër doja me të thëmë. Vetëm Romeo, vetët se tjerë, Liam, do të hejqa po jo? Po hejqa. Oke. Edhe Romeo ri i largë, edhe kajsh. Për datat për këto, ti mos e prek ma, kësë është ditinja e vajzës ti, thëve. Edhe e jina. E si si ka... Kështë që... A. Qalli koincidenca. E, ti e perfekt. I e perfekt. Po. E di? Po se nëse... Kur ti po reagon... Ti që thom shpej mund të shë po kërë. Po, pra po kërë. Në thasht e roza. Ua, të përsen, të përsoj për qëtësin që më banë. A shumë? Po, për shumë. Pëse më rëfim shumë të dhe më banë? E di që më bo për shtypje. Si e besun direkt? Si më besun direkt? Po, interesant tyre që ti të keshë kështë të regullime. Po, jo, pra, se si më besokem direkt? Që kur i thash, po, kam një vlat tjetër, rrërët që... Nisa e dikim të shi serios. Prit. E kena lon që do kuptohen e me Romeo, thuj. Kena ra, d'akord? Që do kuptohen? Po, që do kuptohen. Unë do munduam, thuj. Ta mirë me Romeo, kuptar. Vetëm atë, po, që t'jeti qetë, po, që t'jeti qetë, që t'sohet. Në pjesën t'jeta. Liamin t'a iqun i thënë, mos t'i budzo ma, t'i pyrër, sepse është di linja gocës. Ka iqun. Kësh, kësh, 03-64, kuptoj. A shko thuj ti, Romeo. Do shtri jem pak. A shko shtri ju. Shumë mirë. Ojë, Riola, ku ke qenë? Ku ke qenë?